Gjatë gjithë shekujve që kaluan, kishin vazhduar përpjekjet e shqiptarëve për liri. Gjakimet, shpresat dhe synimet ishin bërë pjesë e pandashme e shqiptarëve gjatë shekujve. Edhe në shekullin e kaluar, sakrificat e kombit kishin rrugtuar në përkrajatat pandalshme për realizimin e ëndrave gjithkombëtare. Fuqitë e kohës, konferencat e mëdha dhe traktatet e fshehta në fillim të shekullit, edhe pse paralajmëronin vite të mbrapshta e fataliste, ato nuk ja dolën ta fshin nga kujtesa e shqiptarit rigjallërimin e trupit arbror me gjithë gjymtyrët. Ishin kohët e fundit të jetës së dhunës së ushtruar serbe, ku shtypja e egër e saj po ka të ndisej në përhumbellat e urrëties njerëzore. Kohë kur fati një populli po përkundër një kapërcyll tepër delikat, kur egërsia pushtuese e dal nga çmendinat, kishte zbritur në shkallën më të ulët të parë ndonjëherë nga sytë e botës së qytetëruar. Pikërisht atëherë, nëpër zemrat tona ishin zgjuar idealet më të larta të mbjella ka herë në shpirtin tonë. Nga luftetarët e lirisë dhe ushtria çlirimtare e Kosovës, po shpërthente altruizmi e sakrifica, për të mos kursyer asgjë nga vetvetja. Ata po shpërthenin në përskëterën e shtypjes, në përërsiren e jetës, ku pesha e prangave rëndonte mbi tragjedinë e ardhmerisë. Valoma e gjakut e tyre po shndroi në pishtar, po bashkoheshin shpirti e zemra, revolta e vrulli, dhe me flamurin nga dhënjimtar të përmbysjes, po viheshin themelet e një epopeje. Luftetarët e lirisë me ballin e përgjakur po vërtetonin gjakimin dhe dashurinë për lirinë. Por, në anën tjetër, ekspansionizmi serb kishte projektuar metodat dhe mjetet më barbare për të vrarë, rrëmbyer e masakruar njerëz, madje edhe fëmijë të pafajshëm. Lufta në Kosovë, bashkë me barbarinë serbe, tregoi edhe një herë se deri ku mund të shtrihishin degradimet e veprimeve njerëzore. Masakrat dhe dybimet e një populli të pafajshëm edhe një herë i kujtonin dramat e mëdha njerëzore, të dala si nga legjendat. Mes qëndrimeve të verbra dhe farketimit të së patës për krim, qëndronte një hendek i turpshëm, dhe në fund të mijëvjeçarit prap u derdh gjaku. U vranë dhe u masakruan gra, pleq e fëmijë të pafajshëm. Kosova me plagët e saj po përpilitej për të shtliruar nga lajthitjet shkatërruese. Llahtaria e krimit shtrihej e frikshme dhe të tmerrshme. Zezona e saj po sillte një vështirësi dhe një vërtetësi therrëse, duke filluar nga shtëpitë e djegura, vrasjet e fëmijëve dhe grave shtatzëna, zhdukjet e njerëzve, masakrat e formave më barbare e deri tek varrezat masive që ende edhe në ditët tona mbeten të pazbuluara. Masakrat si ajo e Prekazit, Araqakut, Izbicës, Rezallës, ajo e Dubravës, masakra e Krushës e shumë masakra tjera janë përfytyrimi më vulgar i keqbërësve të njerëzimit, e atyre që prapa lanë veç krim. Në 19 vjet më parë, pikërisht me 26 mars të vitit 1999, forcat paramilitare serbe vranë, masakruan
dhe dogjen në fshatin Krush e vogël më shumë se 112 shqiptarë, kryesisht burra dhe të rinj nga mosha 12 deri në 90 vjeçare. Por vetëm 2 ditë, fshati Krush e vogël kishte humbur 112 banorë të saj. Pra, brenda 2 ditësh, 70% e meshkujve të fshatit u vranë nga forcat serbe. Forcat ushtarake policore serbe i kishin ndarë burrat nga gratë dhe, duke i vendosur në 2 dhoma me duar në kokë, më pas mbi ta ishte shtënë me automatik dhe ishin vrarë që të gjithë. Shtëpia ku kishte ndodhur krimi dhe masakra ishte djegur e shumë nga trupat e të vrarve ishin hedhur në lumë. Ato 2 ditë, sa zgjati ploja serbe, u ekzekutuan pothuajse shumica e meshkujve shqiptar të fshatit Krush e vogël, duke mos e kursyer as fëmijët e moshës 13 vjeçare. Votimi i një libri të tillë me fakte dhe me dëshmi të tragjedisë kombëtare që ka pësuar popullin. Po ashtu edhe në qytetin e Gjenevës së Zvicrës, në prani të mërgjimtarëve tanë është promovuar vepra publicistike e dokumentare Fshati i vrarë i autorëve Agron Limani dhe Çemal Krasniqi. Kjo vepër dokumentare i ofrohet historiografisë sonë dhe nxjerr në dritë plojën dhe masakrat serbe të luftës në Kosovë, gjithsesi në fshatin Krush e vogël të Rahovecit. Autorët e kësaj vepre dokumentare, duke bërë një punë të themelt në për vite, kanë arritur për të sjellë dëshmi dhe fakte të reja mbi këtë ngjarje. Ata duke grumbulluar gjithë materialin e atyre që kanë përjetuar këtë skëterë të pushtuesit dhe duke sjellë dëshmi të gjalla të njerëzve okular të ditëve tragjike, kanë arritur të sjellin botimin e librit Fshati i vrarë. Dihet që politika serbe tradicionalisht ka qenë në kundërshtim të fuqishëm të plot me aspiratat, synimet e shqiptarëve dhe ata kanë pas elaborate projekte për zhdukjen e shqiptarëve, dëbimin e tyre nga trojet etnike dhe popullimin e tyre me slav. Edhe në Krush të vogël ka ndodhur e njëjta gjë, pasi që aty janë vrarë mbi 70% e meshkujve nga mosha 12 vjeç deri në 77 vjeç dhe gratë e fëmijët janë dëbuar. Dhe kjo përcakton në faktin se aty ka qenë një politikë konstante e projektuar mirë, e analizuar me kujdes dhe ekzekutuar jo vetëm nga ushtria dhe milicia serbe dhe paramilitarët, por edhe nga serbët e fshatit Krush e vogël, cilët kanë qenë konsiderueshëm numër dhe të armatosur të gjithë pa dallim, gra, burra, madje edhe fëmijët kanë qenë të armatosur. Gjë që dëshmon se gjithçka është përgatitur, është projektuar me kujdes dhe është ekzekutuar po ashtu me një kujdes të madh, pasi që 68 prej atyre të ekzekutuarve ende nuk janë gjetur dhe gjasat që ata të gjenden ose të mësohet diçka më tepër për fatin e tyre janë shumë të vogla. Historia e njerëzimit ka njohur edhe më parë krime dhe tentime për shfarosje të popujve, por ngjarja dhe masakra në fshatin e Krushës së vogël dhe shumë masakra tjera të luftës të Kosovë ishin ekzemplari unik i fund shekullit, se deri ku kishte arritur politika e ushqyer nga gjenocidi dhe krimi serb. Gratë e fëmijët nisën të qanen edhe rëtisnjen me trishtim. U shkaktuar një rrëmujë e madhe në mesin e grave dhe fëmijëve. U tmerruam të gjithë. Por ndoshta do të kishte qenë më mirë të na vritnin aty se sa të na linin gjallë e të shohëm këtë flakë të shpirtit. Mirëpo, një milici tha se gratë dhe fëmijët duhet të lejohen të kalojnë e të shkojnë në Shqipëri. Pasi dolën në breg të Drinit, pam se shtëpit tona po digjeshin dhe se do të ishte e vështirë të ktheheshin më aty. Na brengoste vetëm fati i djemve dhe burrave tanë. Nënat, motrat dhe fëmijët e mbetur jetim në këtë fshat nuk kërkojnë hakmarrje, por ata duan drejtësi. Drejtësi nuk mund të quhet kur metohet të barazohet kriminali dhe viktima. Drejtësi nuk quhet kur protagonistit e plojës enden të lirë dhe madje se lisin plane për krime të reja. Drejtësi nuk është kur ende shumë njerëz të vrarë ndodhen në listat e njerëzve të pagjetur. Në fund, Matauzenin, Auschwitzin, thoshin nazistët i krijuan gazetarët. Por me njerë pas mbarimit të luftës, u shpërfaqen të vërtetat dhe ato të vërtetat merruan njerëzimin.
Ndonë se lufta e Kosovës ka kohë që ka mbaruar dhe të vërtetat dhe kujtimet e saj ende dhembin, është për keqardhje për drejtësinë, që askush deri më sot nuk është dënuar për të vërtetën e masakrës në fshatin Krush e Vogël të komunës Rahovecit.